Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahun e lartësuar lavdrojmë, i shojmë salavat e selam e pejgamberit e tij Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes, shokëve dhe të gjithë besimtarëve musliman që pasojnë rrugën e tij dhe udhëzohen me sunetin e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër, po vazhdojmë me dersin e radhës, jemi tek betejë e Mu'tes, pra fundi. Faktikisht e kemi diskutuar dhe kemi sqaruar këtë rrjedhën e luftës dhe çfarë ka ngjarë. Jemi në përmbyllje të kësaj ngjarjeje në përgjithësi, pra sot do të flasim rreth disa mësimeve apo dobive, përfitimeve që i kemi nga kjo betejë apo nga kjo ngjarje në historinë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, ashtu siç e kemi sqaruar apo kemi trajtuar javën e kaluar, kemi përmend që me strategjinë e Khalid ibn Walidit kanë arrit muslimanët të tërhiqen, të bëjnë tërheqje taktike nga zona e betejës, si rezultat i numrit madh të luftëtarëve të armikut që ishin arabët krishterë dhe romakët, edhe janë kthy apo janë tërheq me atë metodën që e kemi sqaruar javën e kaluar, edhe kur janë kthy në hyrje të Medinës, e keni parasysh zakonisht udhëtimet kur janë zhvilluar të kalumen, kur ka qenë karavane apo grupi luftëtarëve që janë afër Medinës, është marrë vesh që janë duke ardhur, janë duke arritë. Dhe kështu që një numër i madh i banorëve të Medinës kanë dalë jashtë për mi prit në hyrje të Medinës. Nga ta ishte edhe Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe thuhet që kur u nis ka pa në rrugë djalin e Xhafer ibn Abi Talibit, Abdullahin, edhe ka marrë me vete, ka vendos në deve, pra nuk specifikohet se çfarë ka qenë, pa e ka marrë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me deve, ka ndalë me prit, ju në kom se ka qenë larg, ka ndalë larg. Edhe ka marrë Abdullah ibn Xhafer ibn Abi Talibin, e ka vendos në deve. Edhe duke shku, tregon Abdullah, i thot rrugës e ka marrë edhe njërin nga niprit e tij, pra ose Hasanin ose Hysenin, nuk specifikohet cili, e ka vendos nga mrapa, edhe kështu ka dalë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për mi prit këta njerëz. E së bashku me ta kanë dalë edhe fëmijët, edhe gratë, edhe banorët e Medinës, burrat të cilët kishin mbetur aty. Mirë, po ishte specifika se fillon me njëherë në dalje, jo t'i mirë presin, si zakonisht që prit luftëtarët, po faktikisht t'i gjujnë me gur edhe me pluhër, edhe t'ju thajnë aty se jeni kthy duke ik, pra jeni njerëz që keni ik prej betejës, prej luftës, kështu që një lloj qortimi, edhe gratë edhe fëmijët kanë filluar me gjujt. Ju e keni parasysh që në hadithet shumëta përmendet që një nga mëkatet e mëdha është at-tawalli yawm az-zahf, i thonë në arabisht, që ne e përkthejmë në shqip tërheqja në fushbetejë, nëse njeri tërhiqet, është prej gjunave më të mëdha që mundet me bë besimtari. Dhe përmendet një nga sab'a mubiqat, domthonë njëra nga 7 mëkatet e mëdha, së bashku me shirkun, e keni parasysh mos përfillja prindërve, pastaj sihri, përmenden kamata, përmendet edhe at-tawalli yawm az-zahf, pra që njeriu të tërhiqet apo të kthen shpinën, me një fjalë të kthen shpinën dhe të ikë nga fushbeteja. Kjo është një nga gjunat e mëdha që i bën besimtari, pra mos me marr pjesë në betejë, mundet me pas është gjuna, nëse njeri i ka mundësit edhe tërhiqet, mirë po me fillu, me konë saf me muslimant, edhe ti me thy safin edhe me tërheq, edhe nëpërmjet teje me avancu armiku, kjo është do thot një nga
gjërat më të mëdha që mundet me I shkaktu dëm besimtarëve, prandaj edhe është prej gjërave që duhet me pas kujdes besimtari. Prandaj në këtë kontekst kanë filluar t'i akuzojnë edhe t'i gjujnë me pluhur edhe me gur pse e keni lshuar betejën. E keni parasysh se në betejë kemi thënë që kanë ndodhur tërheqje, janë tërheq, nuk kanë qëndruar deri në fund. De facto ajo që ka kërkohet është që luftëtarët me qëndruar në betejë për me fitu deri në fund. Sidoqoftë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam kur ju afrohet I çorton këta tjerë, thotë lëreni se ata nuk janë dorëzues ose nuk janë njerëz që kanë ikë prej lufte, po janë njerëz që el-kurrar në arabisht është që e ka kuptimin që njeri tërhiqet me u rikthy. Edhe ne mujmë me përkthy, ata nuk janë X, domthonë njerëz që kanë ikë nga lufta, po ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, ata janë njerëz rikthys, që me një fjalë kanë bërë tërheqje taktike që për të rikthyer prap. Pra nuk ka qenë synimi I tyre dorëzimi I betejës apo humbja. Por kjo ka qenë arsyeja edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam I arsyeton dhe thot hum leysu bil furrar walakinnahum kurrar, pra ata nuk janë që kanë ikë nga fushbeteja, po janë njerëz që janë tërheq me taktik ose njerëz që rikthyes, domthonë që do të rikthehen në betejë. Edhe kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam I ka përkrah me një fjalë në këtë situatë të vështirë, për arsye se edhe ata që kanë filluar me hy, pra edhe luftëtarët, nuk e kanë di veten komod, nuk e kanë di veten mirë, për shkak se situata nuk ka qenë e lavdruar, që me thonë kemi bërë diçka të madhe. Megjithatë, e keni parasysh nga java e kaluar se çfarë ka ndodhur, ashtu ka qenë situata edhe ky rikthim ka ndodhur në këtë rrethon. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk I ka çortu as për së afërmi, as për së largë. Pra në asnjë formë nuk ka bërë asnjë veprim që mund të nënkuptohej çortim. E jo pra t'ua thot ndonjë fjalë. Pra I ka përkrah edhe I ka përgëzu edhe faktikisht të tjerët që kanë folë për ta I kanë ndalu, ka thonë mos ju thuani ashtu se nuk është e drejtë ajo me çfarë po I akuzoni. Sidoqoftë, janë fut në Medinë, edhe ky çortim ka vazhdu në situata dhe në rrethana të ndryshme, edhe disa nga pjesëmarrësit madje edhe nuk kanë dalë prej shtëpive të tyre. Pra e kanë di veten keq, e kanë di veten turprum, pse ka ndodhur kjo. Edhe tregohet Ummu Seleme tregon, gruaja e pejgamberit një nga gratë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam tregon, thotë se e ka pas një të afërme që ka qenë gruaja e Seleme ibn Hisham. Ky Seleme ibn Hisham ka marrë pjesë në betejë. E ka pas gruën e tina, e ka pas diçka dhe ka pyet, ka thonë s'po shoh Selemen. Një kohë që po del në xhami me fal namazin me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, çfarë është puna e tij? Atëherë gruaja e tina thot nuk po mundet me dal për arsye se kur po del pi thon njerëzit jo keni ikë pe betejë, kështu që s'po mundet me përballu edhe është mshël në vetvete, është tu mërzit edhe është tu ndaj shpejt po del. Pra kjo ka qenë gjendja emocionale e një grupi të tyre të cilët nuk e kanë përballu pra këtë thanje apo këtë situatë, këtë rrethon në të cilën janë gjend. Megjithatë, thamë edhe pak më herët që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam I ka përkrah edhe nuk është që I ka çortu në asnjë formë dhe jeta ka vazhdu, pra përgatitjet për gjëra tjera, pra jeta në Medinë ka vazhdu. Dhe kjo është, domethënë me këtë pjesë e përmbyllim ngjarjen e Mu'tes dhe inshallah tutje do të vazhdojmë të nxjerrim disa mësime të rëndësishme nga kjo ngjarje shumë madhështore për muslimanët dhe me të vërtetë edhe pse ndoshta rezultatet nuk janë ashtu siç kanë dëshiruar edhe ata ose është domthonë dëshira që të jetë betejë madhështore, megjithatë është një fitore për musliman. Pra tash po du me ndërhyj edhe me sqaruar një çështje se komentatorët e sirës që kur flasin për këtë ngjarje
është një lloj, me thonë, debati i ndërthurt se a ka qenë fitore apo ka qenë humbje betejë e Mu'tes. Pra, diskutojnë. Prej tyre Ibn al-Qayyimi është që e diskuton për arsye se bën edhe qasje analitike në ngjarjeve të sirës në përgjithësi, po edhe shumë përcjellës të sirës e kanë diskutuar këtë çështje se a ka qenë fitore apo ka qenë humbje. Disa kanë thënë që ka qenë humbje, për arsye se kanë mësuar disfat musliman, pra prej tyre është edhe Ibn al-Qayyimi që e për krah këtë mendim apo evidenton këtë gjë. Disa tjerë kanë thënë që është fitore për arsye se i kanë do qasjet e tyre bazohen në ato hadithet pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në të cilat përcillet një lloj përgëzimi për atë çfarë ka ngjarë. Më konkretisht e keni parasysh atë ngjarjen kur e kemi përmendur se pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka paralajmëruar se çfarë po ndodh në betejë si mucize duke qenë në Medinë, pra para se me ardh ata, duke qenë ata në fush betejë, ku ka treguar që ka vdek, ka ra shahid Zeid ibn Haritha, pastaj Ja'far ibn Abi Talibi, pastaj edhe Abdullah ibn Rawaha, edhe çka thot tutje në hadith, thot pastaj e merr udhëheqjen një shpatë për shpatave të Zotit, edhe fatahallahu alejh, edhe nëpërmjet tij Allah e bëri çlirimin. Që ky çlirim që po përmenden në këtë hadith e kanë komentuar se është për qëllim që ka qenë fitore. Pastaj gjithashtu në disa transmetime ka ardhur që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra edhe në këtë rastin që e përmendëm i ka përgëzuar se ata janë kurrar, pra nuk janë humbsa, nuk janë që kanë ikë, po janë njerëz që kanë bërë pra tërheqje për tu rikthyer, dhe disa nënkuptime nga krejt kjo ngjarje kanë thënë që ka qenë fitore, nuk ka qenë humbje. Këta tjerë të cilët kanë thënë që është humbje, e kanë shpjeguar nga aspekti i ndodhisë konkrete. Për arsye se e keni parasysh edhe në betejën e Bedrit, në përgjithësi, zakoni, tradita ka qenë që në fush betejën atë kohë, ai që mbetet i fundit, ai është fituesi. Pra, madje në betejën e Bedrit, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qëndruar 3 ditë, apo kur ka ardhur në betejën e Uhudit, kur e kanë humbë muslimanët, pastaj mas një viti kur ka dalë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, edhe pse s'ka pas betejë, ka qëndruar 3 ditë në fush betejë, dhe kjo ka qenë një lloj zakoni mudit që fitimtar është ai i cili mbetet në fush betejë dhe qëndron aty, ky është fitimtari. Dhe kanë thonë në aspekt të ndodhisë nuk ka ndodhur kjo, prandaj konsiderohet humbje. Sidoqoftë pa u futur në shumë trajtime, pra ka qasje, argumentime në lidhje me këtë, themi që ndoshta në një aspekt ka qenë humbje, në një aspekt ka qenë fitore. Humbje në aspektin që e përmenda pak më herët, ndoshta muslimanët nuk kanë arrit me qëndru në fush betejë, dhe kjo ka qenë e panatyrshme, për arsye se 3.000 si thua 200.000, nuk është logjike që ka mundësi me ndodh një lloj beteje, një lloj fitore, përveç se mundet me qenë taktike, ashtu që është bërë në kohën e Khalid ibn në strategjinë e Khalid ibn Walidit. Po në aspektin e përmasav edhe pasojav edhe gjërave që kanë ardhur pas kësaj, mund të themi që vërtet ka qenë fitore për muslimanët, për arsye se disa kanë analizuar, kanë thonë nuk përmendet në asnjë version apo në asnjë qasje, për shembull banorët e Mekës që t'i gëzohen kësaj humbjeje. A e keni parasysh? Në të kundërtën, kjo dalje e ushtrisë muslimanëve në Mu'te e ka ngrit, si thuhet në gjuhën e popull, ratingun, e ka ngrit seriozitetin edhe rolin e rëndësishëm që e kanë pas muslimanët në krejt sivillesën e Arabisë. Për arsye se nuk i kanë shikuar mu me një sy të nënçmimit ashtu që ka qenë më herët në betejat e mëhershme
mushrikët I kanë konsideruar musliman si rebel, njerëz që kanë dalë prej traditës prindërve apo gjyshërve të tyre, gjithmonë I kanë akuzuar me këto akuza, pra kjo dalje e ka shtu seriozitetin e thirrjes së Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe me tjetër sy I kanë shiku. Pastaj gjithashtu nënkuptohet edhe nga aspekti se vërtet me këtë dalje që ka bërë pejgamberi apo muslimanët me rekomandimin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe kanë dalë në atë vend, ka bërë që vërtet shuajnë çdo mundësi të organizimit të arabëve të krishterë, të cilët e kemi përmend që në fillim të betejës së Mu'tes, që ka qenë një ide që të gjithë arabët krishterë të cilët kanë qenë në protektoratin e romakëve, domthonë në ndikimin e romakëve edhe kanë qenë vali apo në vilajetin e romakëve, ka qenë një interesim që ta sulmojnë pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe muslimanët në Medinë, jo pse e kanë pa një lloj kërcënimi për ta, po vetëm për shkak të shuarjes së asaj thirrjeje për cilën ka thirr Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. E mas kësaj daljeje, kjo faktikisht ka ra. Edhe nuk është diskutuar mund nga ana e tyre, për arsye se qëndrimi I tyre I muslimanëve edhe mënyra e luftës që e kanë zhvilluar, pra I kanë hutu ata dhe më nuk ju ka shku mendja me bën një organizim të këtill. Prandaj me disa nga këto pika të cilat I përmend, mund të themi që vërtet ka qenë fitore për muslimanët, edhe pse ndoshta jo praktike në fushë betejë, mirë po ato konsekuencat të cilat kanë ardhur kanë qenë në çdo aspekt pozitive për musliman. E njëjta sikur që ka ndodhur me marrëveshjen e Hudejbijës, apo që në shishim të parë ka qenë një marrëveshje shumë në disfavor të muslimanëve, apo e kemi diskutuar që ka pas pak kënaqësi, po në afat gjatë ka qenë një marrëveshje shumë në favor të muslimanëve edhe ka sjell benefite të shumta. E njëjta është edhe me betejën e Mu'tes, që ndoshta në aspektin praktik mund të themi që nuk kanë qëndruar muslimanët për shkak të pamundësisë logjike dhe numrit jashtëzakonshëm të madh të armikut. Megjithatë, në aspektin strategjik dhe atyre gjërave të cilat kanë ndodhur më pastaj, nuk ka dyshim që ka qenë fitore për muslimanët edhe avantazh I jashtëzakonshëm për ta. Prandaj, kjo ishte domosdoshmë në lidhje me atë se a ka qenë fitore apo humbje ajo çfarë ka ngjarë në betejën e Mu'tes. Ti marrëm tash disa mësime të rëndësishme që faktikisht kanë bëjnë edhe përfitime që mund t'i bëjmë edhe ne për jetën tonë të përditshme. E para është se kjo mugjizja që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam duke qenë në Medinë ka përshkruar se çfarë ka ndodhur atje, jep me kuptu për kushtimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam edhe interesimin e tij edhe gjendja e tij që faktikisht në çdo situatë, në çdo rrethon, Muhamedi sallallahu alaihi wasallam edhe pse fizikisht nuk ka qenë me ta në aspektin e duave, lutjeve, pastaj interesimit edhe për shkak të edhe asaj ilhamit, pra shpalljes që I ka ardhur prej Allahut Madhërisëm në këto rrethana, po kuptohet që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qenë në këtë situatë në rrethan në çdo aspekt. Neve kemi përmend javën e kaluar apo para 2 javë kur e kemi diskutuar çështjen e pse pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka marrë pjesë në këtë betejë apo në disa betejat disa beteja pejgamberi sallallahu alaihi wasallam nuk ka marrë pjesë, kanë marrë pjesë vetëm sahabët. Kemi sqaruar që arsyeja ka qenë një hadith që përmenden nga Ibn Majah, që hadithi është I saktë, e cilëson Sheikh Albani të vërtet, ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë kështu: pasha atë në dorën e të cilët është shpirti im, sikur mos të ishte vështërsimi për muslimanët, nuk do të mbetesha pa asnjë ekspedit që del në rrugën e Zotit. Me një fjalë, sikur mos ishte ajo vështërsia përgatitjes së ushtrisë, për shkak që e kemi përmend disa herë, muslimanët kur kanë dalë në ushtri, përgatitja ka qenë personale, secili
me ato mundësi që i ka, pra nuk ka pas në një sistem që shteti t'i financoj ushtarët, t'ja u blej armatimin, pra ka qenë do thotë përgatitje individuale secili çush ka mujt. E ka pas për muslimanëve jo që s'ka pas mjet transport, kali apo deve, po s'ka pas çka me vesh, e mos themi armë, e prazmor, gjërat elementare që ka nevojë, prandaj shumë prej muslimanëve mbeteshin pa pjesëmarrje jo pse nuk kishin dëshirë, jo pse nuk donin, po s'kish ka me bë, domethënë nuk kish mundësi me marr pjesë, edhe mbetej. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po të mos ishin çata që po mbesin, nuk do të kisha lënë asnjë betejë pa marr pjesë atë. Por për shkak rahmetit që atyne, që mos me ni veten ata që s'po mujnë, domthonë mërzia do të ishte shumë e madhe, mbetej në disa raste specifike pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me ta për mi ngushëllu ata që edhe kur njeri kur e thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam s'ka mujt me marr pjesë apo s'ka marr pjesë, atëherë është një lloj ngushëllimi dhe një lloj valla s'po muj asune, po që edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam s'ka marr pjesë, edhe është një lloj ngushëllimi për ta. Prandaj edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po e përmend, dhe kjo është arsyeja pse në disa ekspedita pejgamberi sallallahu alajhi wasallam nuk ka marr pjesë. Është e rëndësishme me pas parasysh këtë për arsye se nuk është që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka qëndru vetëm ashtu. Pra dalja, nxitja për dalje është një nga veprat që ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, unë jam ai i cili e siguron ai njeriu që del për hir të Zotit për me marr pjesë në fushbetejë, në betejë, që jam do thot unë garantuesi i tij, që ai do të kthehet ose me shahadet, me ra dëshmor, ose me shpërblim do thotë të betejës që ka me fitu në fush betejë, pra ajo preja e luftës të cilën ka me marr. Sidoqoftë, kjo mucize është mirë me u thellu dhe me e pas parasysh që vërtet ato që ka i sqaron pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, edhe mërzia, edhe gjitha, duke qenë pejgamber i Zotit, megjithatë është ballafaqur me këto rrethana të vështirësisë, edhe ne duhet me pas parasysh në situata edhe në gjendje të ndryshme kur na rrok ndonjë vështirësi apo ndonjë dhimbje apo ndonjë mërzi apo ndonjë fatkeqësi, me e kujtu këtë që pejgamberi i Zotit Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, njëri më i afërt i tij, është ballafaqur me gjëra më të vështira se ne, megjithatë ka pas sabër. Këtë e kemi vre edhe në fitnën me shpifjen që ja kanë bë Aishës, gruas së tij, çfarë sabri ka bë, edhe në betejën e Uhudit kur është sulmu, edhe çfarë ka ndodhur, edhe këtu me mos prezencën e tij, edhe çfarë i ka humb 3 persona më të afërt të tij, pra Zeid ibn Haritha, Jabirin, edhe Abdullah ibn Rawaha, pra edhe qyshe për shumë edhe Aisha nga mërzia, kur e ka kuptu, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam është ul, s'ka mujt me nejt në kam, nga ajo pra mërzi, lajm të cilën e ka ba, megjithatë kjo është do thot pjesë e jetës, edhe këtë e përfitojmë ne, apo përfitojmë nga kjo që se si duhet të menaxhoj veten muslimanin në situata në rrethana të ndryshme të vështirësisë. Gjithashtu është e veçantë, e përmendin ulemat në lidhje me këtë ghazwat al-Mu'ta, edhe faktin se është e vetmja betejë kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka lënë emira 3 një pas një. Pra në betejat ndryshme e ka bani emir, edhe s'ka thonë nëse vdes ky, vjen ky. Përveç kësaj beteje, këtu ka lënë 3 emira, edhe kjo është e veçanta që e përmendin ulemat. Madje javën e kaluam, më duket disa e përmendin edhe një hadith, unë ju ktheva, dhe ma hadithi e përmend Ibn Kathir në Bidaja wa Nihaja, dhe disa përcjell të sirës, se thuhet që kur pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka bë përgatitjen, e ka bë në Medinë, edhe nuk e ka bë fshehur as, kanë marrë pjesë edhe jahudit, pra kanë dëgjuar çfarë po flet pejgamberi sallallahu alajhi wasallam edhe jahudit. Edhe një prej jahudive e ka pas emrin Nu'man ibn Finhas. Kështu e përmend Ibn Kathiri, thot kur e ka dëgjuar pejgamberi sallallahu alajhi wasallam po thotë që emiri juaj do të jetë Zeid ibn Haritha, nëse ky bjen shahid, atëherë Ja'far ibn Abi Talib, nëse ky bjen shahid, atëherë Abdullah ibn Rawaha, ky
pra hebreu nga përvoja e pejgamberëve të tyre të mëhershëm, pra kishte njohuri, thot nuk ka ndodhur tek ne që nëse pejgamberi ka emru e mirë edhe ka thonë që nëse vdes vjen ky, që ai mu kthy gjallë. Prandaj i ka thonë Zeid ibn Harithës, kur u nis, ka thonë hallashtisu me njerëzit e tu se ti s'ki mu kthy mo. Nëse është pejgamber prej së vërtetit. Domthonë nëse është pejgamber me të vërtet, atëherë ti mos ki mu kthy. Me një fjalë, ai e ka dyshimin që nuk është pejgamber, po nëse është pejgamber i vërtet, atëherë Allah shtesu me shtëpis se nuk mundesh mu kthy. Atëherë Zeid ibn Haritha ka thonë unë besoj në atë me një bindje të jashtëzakonshme se është i dërguar i Zotit, pra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Sidoqoftë, pra përmendet kjo ngjarje për shkak se vërtet edhe kjo ka qenë një lloj paralajmërimi edhe një lloj praktike që pas ka ndodhur tek pejgamberët e mëhershëm edhe të cilën e dëshmon edhe ky hebrej. Prej gjërave të cilat gjithashtu përmendet në këtë rast është edhe niveli i imanit tek këta musliman. Me një fjalë e shohim se si edhe pse para se mu ballafaqu e kanë kuptuar që numri është shumë i madh krahasim me ta. Edhe hezitimi i tyre nuk ka qenë mu kthy mrapa në Afrika, po si do të veprojnë, çfarë çësje të bëjnë, e keni parasysh që janë dakordu apo kanë bën një lloj mushavere derisa Abdullah ibn Rawaha i nxit që me vazhdu, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë vazhdoni edhe nuk ka mundësi me e prit tash me dërgu dërgesë tek Muhamedi sallallahu alaihi wasallam det na kthehet, shkon do të thotë 2-3 javë, kështu që kanë vazhduar. Dhe ky nivel vërtet vet lajmi e keni parasysh kur e din që armiku në fush betej, domthonë faktikisht do të ballafaqohesh që do të jetë me thon kushtimisht 10 madje edhe 100 herë ma shumë se musliman, domthonë kjo ka qenë një lajm shumë i vështirë në kuptimin logjik. Megjithatë, niveli i imanit tyre, bindja e tyre në Muhamedit sallallahu alaihi wasallam që i ka drejtuar edhe e ka bërë që megjithatë të futen në këtë betejë edhe të qëndrojnë plot e sa ditë, 7 ditë. Edhe mos dorëzohen, edhe ta japin maksimumin, edhe të tërhiqen, të bëjnë domosdoshmë tërhiqjen me një humbje shumë të vogël, që thuhet që kanë qenë 3-14 persona që kanë rashë shahid. Mundet me qenë ndokush ndoshta më i madh për arsye se disa prej përshkruesve të sirës kanë thonë 3-14 jemi që i di me emra, mundet me qenë më shumë, po në përgjithësi përmenden 3-14, po edhe me qenë nuk ka qenë një numër shumë i madh. Absolutisht nuk ka qenë një numër, ka qenë minimal në raport me humbjet të cilat kanë psu romakët kanë qenë shumë të mëdha, ashtu që vërtetohet në hadithe të shumta. E këtu vërehet niveli i imanit, edhe njeri i cili e ka vendosshmërinë, bindjen në Allahun e Madhërisht, atëherë vërtet mundet me arrit suksese të shumta në jetë, humben çdo kanar logjik i matjes së forcave apo gjëra të kësaj natyre. Mirë, po kjo nuk nënkupton që besimtari me u fut në avantura në situata në rrethana ndryshme, me thonë unë jem në hak edhe me mendu, me pretendu, pra kjo e shohim Muhamedi sallallahu alajhi wasallam në anën tjetër kur ka qenë në Mekë 13 vite, ka refuzuar çdo ballafaqim luftarak për shkak të numrit edhe pamundësisë së tyre. Nuk është, pra duhet të dimë që secila rrethan e përputhet apo duhet i lihet vend me rrethan të ngjashme. Jo do thotë të generalizohet kjo, apo edhe ajo ngjarja në Mekë me thonë që Islami është paqësor në çdo aspekt, s'ka luftë, pejgamberi sallallahu alajhi wasallam 13 vite ka përcjell prediku Islamin në paqë, jo. Domthonë secila situatë, secila rrethan përputhet me gjendjen edhe rrethanën në cilën gjendemi edhe ne. Prej gjërave të cilat duhet me e pas parasysh në këtë rast është edhe
dalja Khalid ibn Walidit. Javën e kaluar kemi përmend një sqarim që duhet me pas parasysh besimtari që Khalid ibn Walidi 2-3 muaj ka qenë musliman, megjithatë kur ka ardhur situata, aftësive të tij i është dhënë mundësia edhe e ka dëshmuar veten. Prandaj duhet me e kuptu që në Islam është shumë e rëndësishme kjo meritokracia, kemi thonë që mi ia dhon hakun njerëzve të cilët janë kompetent edhe që kanë aftësi, pra mos mi injoru, mos mi nënvlerësu, po mi ia dhon mundësinë secilit me ato mundësi të cilat i ka. Madje te Khalid ibn Walidi përmendin një ngjarje që është shumë interesante që është bën betejë, që nxjerrëm një mësim që gjithashtu është i rëndësishëm për neve, ajo është se thuhet që nga musliman pjesëmarrës që kanë qenë në betejë ka qenë edhe një person i cili ka qenë i Jemenit, e ka pranuar Islamin në Medinë edhe ka marrë pjesë me ushtrinë e muslimanëve, pra me këta 3000 veta. Po s'ka pas armatim të fortë, e ka pas vetëm një shpatë. Edhe gjatë kohës kur kanë qenë betejë, njëri prej ensarëve e ka therr kafshën e tij për m'u dhënë bukë ushtarëve. Edhe ky o shku i ka thonë apo më jap lkurën devës që të bëj me të një lloj prazmore, më mbrojt me të. Edhe ky ensari ja jap. Edhe ky e merr atë lkurën, e bën edhe lloj prazmore, për arsye se nuk kish mundësi me shku shumë kur s'është i përgatitur me armatim, e bën domosdoshmë atë prazmorën, faktikisht pe lkurë, e bën disa herë që edhe nëse ndoshta e ka ndonjë sulm më mbrojt, edhe vendos edhe futet në betejë, edhe gjatë betejës arrin thuhet të një romak që si duket ka qenë pozita të larta, për arsye se edhe armët i ka pas të arit. Pra, në nivel i lartë i ushtarit, mundet me qenë ndoshta ndonjë udhëheq, ky arrin me e vra atë, me mbyt, edhe si rezultat çka ndodh, armatimi i tij i takon këtij. Domthon edhe kali, edhe shpata, edhe prazmo, këtë çka ka i takon këtij. Ato gjitha ishin prej arit. Edhe kur i merr ky Khalid ibn Walidi si udhëheq, kur e sheh thot ku po qen këto, thot, a nuk e din që pejgamberi sallallahu e keni parasysh në betejën e Bedrit kur është caktuar hiseja sa merr, kemi thënë që ushtari i thjesht e merr pren ato gjërat të cilat i lën atij domthonë luftëtarit të cilën e ka vrarë, shpata e tij, rrobat, domthonë çka i takojnë atij. Nëse është kali, i mirret edhe kali. E keni parasysh këtë ndarjen që e kemi përmend më herët. Edhe thot, a nuk e din, kjo i thot, shumë është kjo për ty. Domthon gjithë këto ari ti mi marr, thot një pjesë dosh m'ia lën domthon pasurisë të grupit. Domthon do të m'ia lën, edhe refuzon m'ia dhën. Edhe thot ani kur shkojmë te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e diskutojmë këtë gjë. Edhe lihet ashtu. Ja nal Khalid ibn Walidi armatimin për shkak se ishte çmimi shumë i nal. Edhe kur vinë në Medinë, ky mas pari shkon te pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe i thotë o i dërguar i Zotit, çështo Khalidi ka bë dhe ti na ke kallëzuar që na takon armatimi. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e thirr Khalidin edhe i thotë çka ka ndodhur, thotë i dërguar i Zotit, thotë shumë është pasuni e madhe, edhe s'ma ka marrë mendja që i takon këtij na, prandaj ja kum nal. Atëherë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thotë ktheja se çashtu është do thotë rregulli, i takon atij na ktheja. Edhe Khalid ibn Walidi fillon m'ia kthy, edhe tashtu ja kthy, ky fillon tash me tall Khalidin. A përshesh çfarë kam thonë, sillë fjalët e mia. Edhe pejgamberi sa me nin, thotë, çka po thot? Thot, pi them që s'm ka ngu në fillim, tash a përshesh që edhe nga kjo tallje thot le Khalid mos ja kthe. Edhe refuzon m'ia kthy. Edhe i qorton këta, edhe i qorton musliman, thot, a çështu ju do të me vepru me udhëheqësit e juaj. Domthon komandant e huaj, domthon çështu do thotë pse ata e marrin një vendim tash nëse ju del që jo tash me e nënçmu edhe me e shpërfill, thot dijeni se shembulli i juaj edhe shembulli i komandantëve udhëheqësve të tuaj është sikur se shembulli i një bariu e merr një
pra një shembull alegorik, shembulli një bariu i cili del i run bagtin, edhe thot i qet në një vend me pi ujë, edhe ata pin ujë mirë, edhe kur të kryn ujin e zhytin e ndotin atë ujin, pastaj vjen bariu edhe pin nga ai ujë. Thot që shto shembulli i komandantit me ushtarët e tij, se gjithmonë mundohet pra me një fjalë tregon atë sakrificën, përgjegjësinë dhe rrethanën në cilën mundet me gjetë me u gjin komandanti, për arsye se ju e keni parasysh stresi, udhëhesja nuk është e lehtë, edhe tash kur vjen në një situatë ata i marrin do thot benefitet, edhe komandanti me marr qortimin edhe me marr nënçmimin. Pra duhet të respektohet për arsye se edhe për këtë shkak e denon, edhe nuk ja jep, edhe domthon komentatorët e këtij hadithi tregojnë se arsyeja ka qenë me mësu musliman që me i respektu udhëheqësit posaçërisht komandantët në betejë, mos me thy urdhrin e tyre, edhe për shkak se kjo e bën mi nënçmu ata, përderisa ata e bartin barrën më të madhe në betejë posaçërisht. Edhe kjo është vërejt shumë ashiqare në këtë betejë, edhe me Zeid ibn Haritha, edhe me Xhabirin që çfarë sakrifice ka bërë për me dëshmu edhe me mbajt muslimanët në fushë betejë, pastaj Abdullah ibn Rawaha i cili ka hezituar në fillim, po pastaj pra të gjitha rrethana tregojnë që vërtet udhëheci mundet me pas ndonjë gabim, mundet me pas ndonjë ijtihad në një situatë apo rrethana të ndryshme, nuk duhet ti hidhet poshtë sakrifica e tij me një veprim që ndoshta nuk të pëlqen ty apo e ka gabu, po duhet të përkrahet edhe të lihet ajo. Prandaj është e rëndësishme kjo të përmendet për Khalid ibn Walidin, për arsye se kjo ka ngjarë me të. Disa prej komentatorëve të këtij hadithi kanë thonë ka mundësi Khalid nuk e ka ditë edhe ndamjen, për arsye se 2-3 muaj në Islam s'është që i ka mësuar krejt senet. Domthon i ri nuk ka ditë, ndoshta musliman tjerë që me 10 vite kanë qenë Islam e kanë ditë këtë ndarje, ai nuk e ka ditë, prandaj edhe ka vepruar në këtë mënyrë. Po ka mundësi edhe me ditë, po ja ka marrë mendja që shumë është, si takon gjithë ajo pasuni, për shkak se ka qenë shumë e madhe. Megjithatë, kjo është ajo çfarë ka ndodhur në këtë betejë që përmendën ulemat në përgjithësi sirës. Prej gjërave që gjithashtu është e rëndësishme me u përmend në këtë kontekst është edhe sabri e Abdullah ibn Rawahas. Ju e keni parasysh, e kemi përmend që në fillim Abdullah ibn Rawaha është nisë që unë s'ku më kthy, ka thonë. E ka përmend, ale pa dal mirë prej Medinës, ka thonë unë s'ku më kthy. Edhe që e ka përkrah me poezi, ushtrinë në përgjithësi, po gjithashtu edhe kur ka qenë hezitimi a me prit çka po na thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ato 2 ditë që kanë qëndruar, Abdullah është që i ka nxit. Megjithatë në një situatë është ballavaçuar me një vështirësi kur ka ardhur situata me marr përgjegjësinë e flamurit. Kur e ka pa Xhabirin që ju kanë prej 2 durt edhe është bë faktikisht masakër në të. E kemi përmend Abdullah ibn Abbas i tregon që më shumë se 90 plagë ka pas Xhabir ibn Abdullahi, Xhabir ibn Abi Talibi, pra kur e ka pa ka hezituar në fillim. Dhe kjo është ajo aspekti i ndërthurjes mes vendoshmërisë, nivelit imanit, edhe natyrshmërisë së njerit, nga njëherë është pjesë e jetës edhe frika, edhe hezitimi. Megjithatë e ka mujt atë edhe e ka tejkalu, po nga kjo mësojmë që ndoshta në një situatë, në një rrethon, nëse të vjen një natyrë e zbrapjes, kjo është pjesë e natyrës së njerit. Për shembull, nëse keni një vështirësi në jetë, edhe heziton, edhe keni frikë, pra mos në një formë mos dyshon në imanin tënd, ose me thonë konkretisht mos thuj e patpunë jam që me lshu krejt, po dije që kjo është pjesë e natyrës tënde, që ti po ki frikë, edhe kjo duhet vetëm me të inkuraju edhe me vazhdu tutje, për arsye se nga njëherë mundet njëri me pas dilema në situata në rrethana ndryshme, sikurse Abdullah ibn Rawaha në situatën konkrete të cilën e kemi përmend. Gjithashtu, prej gjërave që është e rëndësishme mu përmend në këtë rast është edhe tek kjo gruaja Esma bint Umeis, që ka qenë gruaja e Xhabir ibn Abi Talibit.
Vërtet ka qenë një grua e jashtëzakonshme. Shumë herë kemi përmend ngjarje në situata, po këtu po duam të përmend një çështje që është e rëndësishme me pas parasysh, ajo është se Esma bint Umeis kur ju ka anku pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ka thonë nuk pe çaj veten teme, po çka më vao këty në fëmijëve tash, kush ka më ndihmu? E keni parasysh një lloj përgjegjësie e nanës për fëmijët. Për arsye se kur e ka burrin është një lloj lirie prap, po kur edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i thot për kujdesin e tyne, po mërzitesh kur unë jam ai që i marr përsipër këta. E ki parasysh se si pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja hiq këta, thot unë jam ai që i marr përsipër për kujdesin e tyre. Megjithatë, ajo çfarë ndodh me Esma bint Umeis është se masi që kthehen musliman prej Mu'tes, mas një kohë jo shumë gjatë, atë e kërkon do thot me e martu kush? Ebu Bekri. Ebu Bekri radiallahu ta'ala anhu kërkon me e martu. Edhe pranon Esma. Nisen do të me e kuptu vëllezër të nderuar që është një lloj në kohën tonë, jo vetëm te na, po në përgjithësi edhe te arab tash është një lloj stigmatizimi, martesa masi që ti vdes burri apo mas shkurorzimi, domthonë tek arabët posaçi në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam nuk ka qenë aq si është sot. Për shembull kur thonë valla filani është e shkurorzuar, shtirë që e merr dikush. Tek arab nuk ka qenë kjo. Posaçi në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam kur kush se ka diskutuar këtë çështje. I ka vdek burri, apo shkurorzu, so bara hat me burrin e parë, e ka marrë tjetëri, domthonë ka qenë absolutisht nuk është shikuar me një lloj nënçmimi kjo situata dhe kjo rrethon. Edhe Ebu Bekri e merr Esma bint Umeisin, e marton, edhe prej tij gjithashtu ka fëmijë, edhe kur vdes Ebu Bekri, prap mbetet Esmaja e vej, edhe atë e kërkon dorën e tij edhe marton kush? Ali ibn Abi Talibi. Kështu që Esma bint Umeis i ka pas për burr mas pari Jafer ibn Abi Talibin, pastaj Ebu Bekrin radiallahu ta'ala anhu, pastaj Aliun radiallahu ta'ala anhu. Pej treve ka fëmijë Esmaja. Pej treve domon ka lind fëmijë. Bile e thuhet në një rast kur e martuar me Aliun, ky djali i Jafer ibn Abi Talibit, Muhammad ibn Jaferi, edhe djali i Ebu Bekrit, domthonjë që e ka pas pe Esmas, edhe ai ka pas emrin Muhammad ibn Abi Bekr. Kanë rënë një lloj konflikt, jo po një lloj mu shtynër me veti, cili ka babën më të mirë. A është Xhabiri më i mirë apo Ebu Bekri? Edhe çka Aliu ishte prezent. Edhe tash për me testu, e keni parasysh ndërmjet burrit edhe gruas, thot hajte vesum Esman, cili o kon më i mirë. A kon Xhaferi ka qenë vllau i Aliut radiallahu ta'ala anhu. E keni parasysh? Xhaferi ka qenë vllau i Aliut radiallahu ta'ala anhu. Kurse Ebu Bekri e dim kush ka qenë. Edhe kur e vet Esman, cili o kon më burr, Esmaja ka qenë shumë e mençur, edhe e kthjellt, edhe musliman e mirë, ka thonë prej burrav, prej pleqve, ka qenë Ebu Bekri. Kurse prej trive, ka qenë Aliu radiallahu ta'ala anhu. Edhe ja ka thonë përgjigje, do thotë që për dytë ka qenë një lloj preferencë edhe një lloj lavdërime. Edhe Aliu tash thotë e mu kum la. Si me një fjalë tash, ato e livdohe për pleqni, këto e livdohe për rini, e unë e kumeta, në ma unë së të është nga kërkun. Me një fjalë një lloj shakaje me grun e ti, po ajo që pse e përmenda këtë fakt, edhe këtë ngjarje me Esma bint Umeis, është fakti se të shijat, e keni parasysh, është një lloj pretendimi që masi që ka vdek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Aliu ka dash me marr pushtetin, apo ka qenë meritor Aliu faktikisht me citat prej Kuranit, ka ndryshu Kurani, i kanë ato pretendimet e tyre, edhe thonë që Ebu Bekri ja ka rrëmby khilafetin, pastaj Omeri ja ka rrëmby, pastaj Othmani ja ka rrëmby, derisa ka ardhur vet i halifja i katërt.
edhe faktikisht i trajtojnë sahabët, jashta disave, 5-6 veta, të gjithë thonë që kanë dalë prej fesë. Kështu i akuzojnë. Edhe tregojnë që Aliu faktikisht ka qenë armiqësi me këta, edhe me Abu Bekrin, edhe me Omerin, edhe me Othmanin, ka qenë armiqësi. Edhe ajo që ka ba Aliu ka qëndru me ta vetëm pse s'ka pas çka me ba. Edhe ka ba një lloj tukje, një lloj ballavacimi me ta, në fakt e shohim atë harmonin që kanë pas sahabët në me veti, posaçërisht Aliu me Abu Bekrin, se në këtë rast e keni parasysh, e ka martu kunatën e Aliut radiallahu anhu, që ka pas për vëllat vet, e ka martu Abu Bekri. Pastaj kur ka vdek, e ka martu Aliu radiallahu anhu njëjtin gru. Pra, që ka qenë një kontinuitet, një vazhdimsi, edhe kjo e qet në pah që ajo çfarë pretendojnë shijat faktikisht nuk qëndron fare. Kjo vërtetën do thotë edhe shumë fakte tjera historike edhe ngjarje të cilat kanë ndodhur mes Aliut edhe këtyre 3 halifëve të tjerë. Megjithatë, kjo është shumë e qartë edhe është një nga gjërat që faktikisht hutohen shijat kur ju bëhet kjo pyetje. Si mundet me ndodh që Esmaja me pranu Ebu Bekrin për me e martu edhe mi qëndru do thotë si gru, kur konsiderohet ai që është do thotë si pas tyre që ka dalë pej fesë Ebu Bekri radiallahu ta'ala anhu. Allah qoftë i pastër nga këto akuza që i bojnë. Pra, kjo ngjarje është shumë e rëndësishme me e pas parasysh edhe me e kujtu për me largu këto dyshime edhe këto pretendime të cilat i bëjnë pra shijat në përgjithësi. Prej gjërave gjithashtu që përmendet në këtë rast është edhe çështja e vajtimit, apo që shtam pak më herët, domthonjë javën e kaluar kur kemi fol që ja ka leju pejgamberi sallallahu alajhi wasallam 3 ditë njerëzve me qëndru në një lloj mërzie, por çka e te i kalon 3 ditë që nuk lejohet përveç gruas e cila rrin në këtë kohë të mirëzisë 4 muaj e 10 ditë. Këto 3 ditë që përmenden në këtë hadith janë për qëllim kur besimtari faktikisht i vjen ajo situata e mërzisë edhe faktikisht ndoshta nuk e bën mirë edhe punën që e ka në si përgjegjësi ose kujdesin ndaj fëmijëve edhe përgatitja ushqimit e gjëra, mirë po mas 3 ditë njëri do të me rikthy veten në kontroll, pavarësisht çfarë fatkesia që mundet më ndodh. Do të mundu me rikthy veten tonë në kontroll. Jo me vazhdu ashtu siç është tradit ndoshta tek disa valla më ka dek djali tash unë snipër kurkon ose e hub mytin për jetë ose do thot për veprime ndryshme përgjegjësi të cilat i ka, domthon 3 ditë e kit leju me pas domthon çat far rrethane të mërzisë. Mas 3 ditë dosh me u mundu me u rikthy edhe me vazhdu jetën edhe me u ballavaçu me realitetin e jetës pavarësisht çfarë mërzie mundet me ndodh, edhe kjo është pa edhe me ngjarjen e këtyre vdekjes e këtyre 3 personave të dashur të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, edhe ajo që ka kërku prej tyre pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me vazhdu jetën pas 3 ditëve. Gjithashtu prej gjërave, dhe kjo inshallah është e fundit, është edhe çështja e Khalid ibn Walidit. Edhe një herë e shohim ky njeri faktikisht nëse e shikojmë historinë e tij, ka qenë një nga komandantët më të njohur që ka jo vetëm historia islame, po historia njerëzore. Pra ka studime dhe qasje se çysh e ka zhvilluar betejën, çysh i ka udhëheqë muslimanët në beteja të ndryshme, ka qenë një njeri jashtëzakonshëm. Mirë, po çka ndodh me të? Ky vdes në shtrat, nuk vdes si shahid, as nuk vdes në betejë, po vdes në shtrat. Edhe kur shkojnë njerëzit me vizitu, thojnë e tregon atë mërzin edhe atë paknasin, thotë, nëse ta tregoj trupin tem, nuk ki as një vend 2 gisht, e që s'ka në një plag
prej sulmeve edhe prej betejave që ka zhvillu. Domthonë, dy gisht vend nuk ka pas në trupin e tij e që s'ka ndonjë skar apo diçka domthonë që është plagos. Megjithatë, thot po vdes sikur një plak në shtratin e vdekjes. Edhe kur dalim edhe mendojmë pse më ndodh kjo? Pse Allahu i Madhërisht nuk ja ka mundsu këtij njeri me vdek shahid? Me meditu rreth kësaj, disa njerëz apo disa komentator kur e shpjegojnë këtë ngjarje thonë ky pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e ka thujt sejf min suyufillah, e ka thujt shpatë e Zotit, për shpatave të Zotit. Atëre nuk është në nënçmim që një shpatë e Zotit me dek nga dora e armikut. Prandaj edhe ka qenë urtësia e Zotit Madhërisht që mos me leju me vdek në betejë, edhe me ra shahid, me vra dikush, për shkak se është quaj që është shpatë e Allahut, edhe e ka bërë që Allahu i Madhërisht me vdek me një vdekje natyrale, që mos me pas kurkush atë krenarin me thonë që e myta një shpatë Zotit. Pra e mbyta një shpatë Zotit, për që ata Allah Gjalla wa Ala e ka rujt edhe e ka bërë që me vdek, do thot në shtratin e vdekjes e jenë në ndonjë formë tjetër. Pra këtu ishin disa nga dobit e betejës së Mu'tes. Inshallah javën e ardhshme vazhdojmë me ngjarje tjera. Nëse keni dikush diçka me pyet, wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.